Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme, ambasadat, konsulatat dhe misionet e ndryshme shqiptare jashtë Shqipërisë kanë shpërdoruar paratë publike me udhëtime për argëtim, bileta avioni me pritje për cilje dhe telefonata. Sipas kontrollit lartë të shtetit, punonjësit e ambasadave dhe konsulatave kanë bërë udhëtime të shpeshta nga një shtet në shtetin tjetër jashtë marrëdhënies së punës, pra për qëllime argëtimi me paratë publike. Gjatë kontrollit financiar në Ministrinë e Jashtme, KLSH ka konstatuar se këto shkelje janë konstatuar nga auditimi brendshëm, por nuk kanë kërkuar arkëtimin e dëmit ekonomik. Grupet e auditimit të brendshëm për rastet kur janë konstatuar mbi shpenzime të paargumentuara dhe kanë fiksuar vlerat përkatëse si dëm ekonomik edhe për buxhetin e shtetit, për punonjësit që nuk janë më në marrëdhënie pune me subjektin audituar, pra punonjësit e ambasadave dhe konsulatave kanë lëvizje të shpeshta nga një shtet në shtetin tjetër, nuk njoftojnë më për arkëtimin e dëmit ekonomik të konstatuar, por e kanë bërë praktik pune që ja dërgojnë drejtorisë juridike dhe drejtorisë ekonomike pranë MPJ-s. Për këto të tilla detyrime, nuk janë bërë programe verifikimi siç programohen zbatimit e rekomandimeve të tjera, thuhet në raportin e KLSH-s. Në raport janë reflektuar edhe shkelje me biletat e avionit. Në shumë raste konstatohet se urdhri për blerjen e biletave ka dalë pas blerjes së biletave. Madje në disa raste urdhrat e blerjes janë zjerë me shumë vonesë, deri në 3 muaj pas blerjes së biletave, fakt që tregon se biletat për udhëtim jashtë shtetit janë bler pa dalë urdhri i titullarit, duke mos respektuar në këtë mënyrë kërkesën më minimale që është urdhri i prokurimit i lëshuar nga personi autorizuar nga titullari i autoritetit kontraktor, vijon raporti. Sipas raportit, diplomatët kanë abuzuar edhe me bisedat telefonike. Grupet e auditimit të njësisë auditimit të brendshëm të MPJ për auditimet e kryera në njësi të shpenzuese vartëse kanë konstatuar si gjetje shpenzime të bisedave falas të kryera nga titullarët e këtyre njësive. MPJ ka dërguar udhëzime e qarkore në lidhje me zbatimin e VKM-s numër 864 datë 23/7/2010 për pajisjen me numër telefoni celular të personave juridik i ndryshuar, duke fiksuar kuotat përkatëse mujore nuk do të kompensohen gjatë vitit kalendarik. Audituesit kanë njohur kompensimet e muajve gjatë vitit kur ka pasur tejkalimet kuotave mujore, thuhet në raportin e KLSH-s.